Do të vazhdojmë të jemi me këshillat mjekësore, sikur se çdo të diel, edhe tani edhe me bisedën në studio, pasi që pam edhe kronikën e Brikenës Shëndeti, ndërkaq që tani do të flasim për rritjen e rasteve me COVID-19 edhe në vendin tonë dhe për faktin se si po qëndron dhe a ka mundësi që të kemi edhe një val të re të infeksioneve të vrollshme me COVID-19 siç kemi pasur në të kaluarën. Këto tema do t'i flasim me infektologun doktor Hamdi Ramadani, i cili është në studio me mua. Përshëndetje doktor, faleminderit shumë që jeni me ne. Ju përshëndes dhe faleminderit në ftesën. Është naci gjithmonë që kemi këto dhe të flasim, e thash edhe në fillim të emisionit në prezantim që ndoshta kemi qenë më të relaksuar këtë verë, duke i pasur relativisht shifrat e ulta në krahasim me dy verërat e kaluara dhe gjithashtu edhe për faktin se edhe me vaksina nuk është se po të qëndrojmë edhe shumë keq për mendimin tim. Megjithatë, prapë është rreziku për një val të re me COVID. Si është situata aktualisht edhe në vendin tonë, po besoj se ju i keni dhënat edhe për vendet e tjera. Vandën e pyetjen e juaj, vërteta është se për momentin tash ne veç jemi në valën e pandemisë COVID-19, tash në valën e 4 ose si do që të emërtohet ajo, për faktin se juve dini që për kundër që në vendin tonë filloj vaksinimi, edhe në fillim na ishëm shumë të quim entuziaste dhe ishëm shumë të interesum që të filloj dhe të vartoj a i trend të quim i numre të matë të qytetarë që do të marë në bojnë vaksinin. Ajo zhati në fillim edhe ma vonë në një farforme veç duket se ra interesimi dhe tashti pse është paracitja e këty në rasteve pra pandemis COVID-19 juve paracitet tash pri gjysme se mujtë qëshorë pastaj veç muaj korrik dhe jemi në gosht, na jemi në advalën e pandemisë COVID-19 me virusin që quhet koronavirusin ose SARS-CoV-2 në mjekësi, nifet, dhe mendoj që kjo ka qenë nga ona, nga prizma ose nga kënd veshtrimi i mendoj ekspertëve të fushës së mjekësisë plotësisht edhe plotëshme dhe arsyeshme, pasi që ju tash në vendin tonë është arriti një vaksinim dhe imunizim, jo ashtu i knaqëshëm, jo i duhur, jo i mendoj i planifikuam i qytetarve dhe juve dini që me dozën e 3, gjithësht me dozën e 4, të dhanës e vaksines anti-Covid jemi shumë olët apo jo, dhe dikon bi 1500 e sa qytetarë kanë marë dozën e 4 të vaksines, kurse janë është poshtë me dozën e 3 është një numër relativisht i olët i qytetarëve që kanë bërë këtë vaksinën ose marën e vaksinës, kurse doza e pare vaksinës, doza e dytë e vaksinës që me gjitha të është një numër, dikon me dozë dytë ju e dinë afer 1 milion qytetarë kanë marë, ose doza e pare COVID-19, pra pandemija COVID-19, ose koronavirusi është një virusi cili gjithmonë ka bo, po bënë dhe dhëtë të bojë dhe në të ardhmen, ato që ne në mjekësi që ndryshime mutagene, ndryshime pra strukturale të antigeni të virusit dhe vetëm 3 doza ose 4 doza të vaksines bazore dhe në OMS-n, dhe në CDC-n, dhe në shkencëtarët e Amerikës dhe vendeve të botës, 3 ose 4 vaksina do të mundin, do të suprimojnë, ose do të shtypin, të qojmë pandemin COVID-19, qoftë në vendin tonë ose dhe në botë, dhe krejt vendet edhe të botës, pra dhe vendet më të zhvilluara, dhe vendet skandinave, edhe të gjitha gjithmonë kanë shku dhe vazhdimisht po shkojnë, të qojmë po bojnë gara që të botë sa ma shumë mendoj dhënja e vaksines me dozën e 3 dhe dozën e 4, në mënyrë që të ullet ose ta kufizot në maksimum mendoj pandemija COVID-19. Tek ne, kjo nuk ka ndodhë, pra po thëmë për faktin se kemi pak numër qytetarës, 1% shumë e bogële qytetarë është ma pak se 10% të qojmë me dozën e 3 ose të 4, kurse për të arritu një tashim qëndrushmërit e mirë, të tashim stabile, të konsolidume, ne do të në vendin tonë, pra në Kosovë, të arrim që doza 3 ose 4 të kaloj bi 70 ose 75% në totale qytetarëve të planifikuam. Që aktualisht është një shifër shumë e lartë për neva. E cila shifër është jashtëzakonisht e lartë dhe e cila shifër mendoj që vështirë edhe do të mund të realizohet. Juve dini, kryeministri kështë të deklaru se do të shte mirë nëse do të arrim që të bëhet një vaksinim me mbi 60% është fjalla për vitin e kaluar, por me gjithë të aj ka mëndu në vaksinimin bazuar në protokollet e
OBS-s që do të vaksinojnë qytetarët me 3 doze, se me 4 doze, kurse 1 doze vaksinës, për kundër që është për ta përshëndetur që është dikon mbi 1.800.000 qytetarë që kanë marrë afër 1.900.000 qytetarë, ajo nuk mbron, mendoj, asnjë qytetar që ai person, pra që ai qytetar të mos infektohet ose reinfektohet nga virusi COVID-19, nga variante të ndryshme, juve dini, listojmë variante të ndryshme, Delta, pastaj Omicron, dhe do të shifni javet ose muajt që vinë, do të paraqiten edhe variante të tjera, sepse është karakteristik e virusit, pra e koronavirusit që bën, pra mutacion, ndryshon atë struktura antigenike në një, dhe kur ndërën struktura antigenike, atërë vetëm 3 doza, 4 doza e rrisin atë që ne qujmë e ndërtojnë, atë që qujmë statusin imunologik të ajë qytetar, të ajë person, dhe 3 doza, ose 4 doza, edhe nëse kemi variante të arshme, të rria që do të ketë, atër mundësia e një infekcioni ose një smundshmërie është shumë e vogël, kurse mundësia e ndonjë të qujmë ndërlikimi ose smundje të rëndë, ose eventualisht të ndonjë vdekshmëri ose fatalitet është ta qymë jashtë zakonisht rallë ose minimale ose zero, mendoj. Dhe në këtë drejtim, pra pse po ndodhë kjo, dhe pse ka ndodhë kjo, pra ishte arsyeja parë që vaksinimi dhe imunizimi në masë në vendin tonë nuk arriti 60%, nuk e ka kalu, dhe është pricitave, se dyti ju e dini ardhja nga ju thash qershori, si të më të gjysme qershori, pas të më i korik, po edhe thash që po vazhdojnë e mergatës, e qytetarëve tanë atje, që jetojnë që po vinë këtu në vendin tonë, duke u takune për restorane, darsma, hengje, tira, tira. Që tani nuk ka asë një regull, le temë, asë të distancës, asë të mbajtjës në maskave. Dhe me një densi e madhe e qytetarve, një grumbullim i madhe qytetarve, por hengje, restorane, darsma, tjera, në ambjente të mbyllura, të vëndshme, e ka bo të vëndshme, dhe më normalisht që mendoj, kjo së mundi, pra ma mirë, ka tojnë pandemi, ako vendome, veç, ka fillu, po për hapet, dhe ju shifeni, ju i kemi shifrat e ditve të fundit, mendoj, këto nuk jenë shifra, këto jenë në vërtet këta jenë të smurë, të infektuar, të cilë disa për tyre jenë edhe në hospital dhe për fatë e kesh juve dini, i ka dhe raste që po përfëndoj me vdekshmeri, ose me fatalitet, është numëri juve dini i konsideru shumë, që të talë me andin tonë që kanë ubetejnë me pandemin COVID-19, kjo është mendoj, është e vkeqe, kjo është e rëndë dhe mendoj, kjo është shumë shqetësuese, pse përshkak se këta qytetarë që kanë humbë, mendoj, jetën nga pandemia COVID-19 kanë qenë të pa vaksinum, gjithësht të pa imunizum me dozën e 3 ose dozën e 4 të vaksines, kur juve dini e paraqitet që mendoj vendin për fatë mirë e ka të rezervuar vaksinë anti-COVID, që kjo është të për rëndësishme, prandi këtu dështë atë ndalim, qytetarët në një, janë ata të cilët në një farforme edhe janë përgjegjës, por edhe të cilët duhet të vetë përgjegjësohen, vetë ndërgjegjësohen, që të bojnë vaksinimin dhe imunizimin, sepse dikush ose shumë kanë mendu që ka kalu pandemia COVID-19, nuk ka kalu pandemia COVID-19, dhe ju thash, vetëm kur ta kaluen dikun 70% e vaksinimin në nivel vendit, atër ne mund të jemi më të gjetë, dhe do të kalohet në atë që quhet dozën e 4, ose të quajmë dozën e rregull, të quajmë çdo vjet, sikur se që ndodhet e gripi sezonal, dhe në këtë njërë ne do të mbajmë atë që quhet ndërtimin imunologik të qytetarve, të ati personi në nivel të larë dhe në kontakt me virusin, sepse e juve dini, COVID-19 është një virus i cili nuk do të eliminohet nga, mendoj, asë një vend, dhe qëllimi këtu i këtë vendeve bëtërorë, edhe i shtetëve të bashkëkorë, edhe i bashkimi të Europianë, edhe i Britanisë, edhe osë që të shkohë që të zvoglohët, që të kufizohët, që të shtypet pandemija, mi po COVID-19, pra virusi COVID-19 nuk do të zhduket, nuk do të qëranjoset, prandi gjithmonë do të shkohët me vaksinën, e cila vaksin do t'ibet bazuar në protokollet, në udhër refjusit, në këshillimores që bojnë nga prodhusin rrate pari vaksines dhe normalisht do bëshëja, që një gjithdo vjetë të botë një dozë, ta që një booster dozë, së dozë përfërsuse, dhe në këtë mënyrë ne mbajmë imunitetin e organizmet në nivel shumë të lartë dhe mundësia e një variante të re edhe paraqitet se COVID-19 do t'jetë, mendoj, ta qymë fare minimale, se nuk do t'e ketë problem që të qfaqet kjo. Dhe ju po e shefini për fatë të keqë edhe një numëri konsideru shumë edhe i fëmive,
moshës ta qymë pediatrike, veç ditve ose javet e fundit, veç kemi të lana që janë të infektuar, mbi 20 fëmijë janë veç duke u janë infektuar me COVID-19, moshë pra pediatrike, moshë nga një moshë dhe në 3 vjeqë ose 4 ose 5 vjeqë, por edhe moshat e shtyra. Prandaj deshta të them këtë që COVID-19 e sulmon atakon çdo moshë, edhe moshën pediatrike ose fëminore, edhe moshën e re, por edhe moshën e shtyrë ose tulish. Prandaj edhe tek fëmijët, kur jemi tek fëmijët, juve dini në nivele botërore, po edhe tek ne janë të miratuara dhe veç shkohet në drejtim të vaksinimit, sidomos te mosha 5 vjeç e nalt, e mos flas për moshën 12 vjeçanu, që veç është edhe rutinë, që është bërë, të një ka fillu, po në këtë drejtim mendoj që vendi ynë pak ka shënu, mendoj rezultatën, kuptimin që pak, ose shfare pak, ka mendoj fëmijët e cilët kanë marrë vaksinën anti-Covid të moshës 12 vjeçanal, kurse të mosha 5 vjeçë, mbi ende nuk ka fillu, dhe këtu duhet të fokusohemi, pra, mediana është e rëndësishme që të fokusohemi qytetarët, vetë sensibilizohen, vetë përgjësohen, sepse fundi i fundit, ju vedini, por shi qusit, që mendoj vaksina anti-Covid nuk është vaksin obligative. Prandaj, me qenë se nuk është vaksin obligative, atëherë nuk mund të thujmë se edhe mendoj institucionet përkase, shtetërore janë edhe në një farë forme fajtor, pasi që nuk është obligative. Fatmirësisht është më e kemi, dhe është në gjithësinë, në përgjithësinë, në gjithësinë, që me mbrojt vetën edhe rrethet. Ashtu për institucionet. Duke qenë se tashmë është bërë letër një periudhë prej kur vaksinat i kemi në dispozicion edhe një pjesë e konsiderueshme popullatës e ka marrë dozën e parë të dytën edhe ndoshta më pak tretën dhe të katërtën, çfarë dihet sa i përket efekteve që ka kjo vaksinë, sepse kjo ndoshta është hezitimi kryesor që kanë qytetarët të cilët ndoshta përtojnë me marrë një dozë të vaksinës në atë fillim ndoshta nuk është ditur se çfarë efekti mund të ketë në shëndetin tonë. Por tash kur ka kaluar një kohë dhe kemi pasur mundësi kemi marrë vetë, a ka arsye mu friksu prej vaksinës? Pse është ky hezitim për me marrë vaksinën? Shiqoni, ju keni dhe nuk është vetëm vendin tonë është. Ju po bëni një pyetje të mirë, që e vërteta e kësaj që ju pyetni është se vaksina anti-Covid e prodhuar qoftë nga amerikanët ose qoftë nga anglezët, Pfizer ose AstraZeneca vaksin, janë tregu dhe janë dokumentu ndër vaksinat ose vaksinat më të mirë me një mbrojtje imunologjike shumë efektive dhe solide dhe me fare pak efekte anësore. Ditë ma parë kanë bërë një studim të madhë kështu amerikanët, kanë diku 150.000 qytetarë i kanë marrë, i kanë testuar që kanë marrë vaksinën, dhe po ashtu 150.000 të cilët nuk kanë marrë vaksinën, dhe është vërtetu se ata persona të cilët nuk kanë bërë vaksinë dhe kanë rënë në kontakt me virusin COVID-19, kanë mas disa muajve, është quhet periud post-COVID, ose quhet virus koronavirus i zgjatur, kanë shenu, mendoj, efekte të më vonshme, anësore të theksume në kuptimin e shumë smundjeve, qoftë nga sistemi kardiovaskular, nga zemra, nga sistemi nervor qendror, nga aparati respirator, në formë të si që në mjekësi trashës e gjakut, ose në zemër ndryshimet të mëdhaja në formë të ritmit, të tensionit e tjera, bazuar në atë që quhet mostrën e aty në qytetarve, të cilët kanë bërë vaksinën, të cilët nuk është manifestu kjo simptomatologi, ose kjo smundje post-Covid-19. Prandaj, deshta të thëmë që ti e ma i qartë, vaksina anti-Covid është vaksin shumë e mirë, është vaksin te për efikase, dhe efektet të i cilat ipen ta qujmë anësorjen fare të vogla, dhe juve dini, kur bëhet vaksinimi në qendrën e vaksinimit, pikën e vaksinimit, si të që të qutë, juve dini, ekziston ekipi shëndetësor, apo mjekësor mirë i trajnuar, i cili i lexon udhëzimet, apo jo udhëzuesin e ta qujmë vaksin, prodhuesit e vaksin qoftë Pfizer, ose qoftë Astra, dhe duke shiqu pacientin, duke marrë anamnezën, duke ekzaminu pacientin, duke e hullumtu të donat e ma hershme, atëherë vërtetojmë se është indikative që të jepet vaksina dhe në ato situata, mendoj efektet e vaksinës do të jenë parë të vogla. Prandaj prapo them, mundësia e paraqitjes së efekteve të dëmshme të vaksinës krahasuar me personat e cilët nuk marrin vaksinën, jashtëzakonisht janë të mëdha, dhe është apelimi, është mendoj edhe i mjekëve shëndetësor, edhe i të gjithë qytetarëve,
që vaksinën anti-Covid duhet të merret, përveç se po them nëse është doni qytetar, ismur, ka ndjeshmeri, ka pas, ka të dhona që mendej ka probleme, ta qëjmë në pasqyrën e gjakut, ose në ato shërgullimit e koagulimit e gjakut e tjera, tjera. Jo në ato, po them, ekipet mjekësore, të cilat me kujdes, me maturi e bëjnë këtë, edhe nëse vazhdohet shtu, me këto kritere, me këto uzime, aty mundësia e një të qojmë të keqet e vaksinës, është të vëgjët dhe dishtat të përme dhe një gjohë. Shëndeti dhe jetë e qytetarëve ruhet vetëm me marrin e vaksinës anti-Covid, por jo një vaksine, po me marrin e vaksinës anti-Covid bazuar në, po thëmë, protokollet uzose që vaksinimi do të bëhet me 3 ose 4 doza, ndryshe me një dozë, me 2 doza të vaksinës, ai qytetarë me gjithate nuk e ka mbrojtjen e mjaftueshme se të doshme të tjera. Dhe është apelimi që edhe fëmijët, sidomos edhe shtatzonët, gratë shtatzonët, të bojnë këtë që të marrin vaksinën anti-Covid, pasi që është vërtetuar, është dokumentuar në aspektin shkencor, nga ekspertët e më të mëdhej botërorë të OBSHE-s, nga ekspertët e Shteteve të Bashkuara, që edhe gratë shtatzonët, pra edhe mosha fëminore pediatrike, e marrën, kanë, mendoj, duhet ta marrën dhe e marrën dhe kanë profitime të mëdhaja që ta marrin vaksinën në mënyrë që një gravide të mos kalojnë në një gjendje të rënd, të mos parasiten çrregullimin e kuptimin e lindjes, tjera, tjera, por në gjajshëm edhe të këfëmit. Dhe në këtë mënyrë, mendoj që vetëm në këtë drejtim duhet të shkohet. Kurse tash për tash, ju e dini, jemi në një situatë, pra po thëmë, të një vale, e cila mendoj që edhe ditë e tashme do të jetë kësisoj, do të vazhdoj, pra për faktin që tubimet e mëllaja të qytetarve, distancat janë në minimum ose nuk respektohen, në shumë vende juve dini nuk kemi edhe deficiencë ose material dezinfektuese në shumë restorane, kafeteri, kudo që nuk ka, praktikisht kanë me sigurt të kalume, dhe mbi të gjitha nuk e kemi atë pra përqindjen e kënaqshme të dorë të qytetarve, të cilët kanë marrë mendoj dozën e tretë ose dozën e katërt të vaksinës, dhe normalisht juve dini një i smur, i infektuar me Covid, i smun shumë që të tjerë me Covid, dhe në këtë mjë kjo shpërndahat për hapet. Edhe nuk i shihet fundi, nuk i shihet fundi në qofë se nuk vazhdojmë me vaksinë. Në atë flurë. Gjëtë gjithë kësaj bisede, dhe thot apeli juaj është të vaksinohen, edhe falem edhe për atë se nuk ka ndë një efekt anësor që është për të muar parasysh kras, asoj sa duhet të vaksinohemi dhe fundi pandemis shihet vetëm me raset kur një numër i konsideru shumë i populatës, pra mbi 70%, të marrë dhe dosën e tretë. Doktor, ne kaq kishim minuta për sot, unë ju falenderoj shumë për gatishmërinë të ishit pjesë e programit tonë, edhe shpesoj të takohemi prapë dhe të flasim edhe për temat e tjera, se ka plot që duam të përfitojmë nga ju. One ju përshëndese dhe ju uroj punë të marrë. Falemderit. Ishte knaci, falemderit shumë. Gjithashtu.